Izraeli është të djeru në ditë zi e komptare në ndërë të ishë krej ministrit Ariel Sharon, i cili ndroj jetë më parë gjatë javës në moshën 85 vjeqare. Sharon do i prej 8 vitës në gjëndje kome në një spital Izraelit, pas i është goditur nga një hemoragji celebrale. Për Izraelitët, Sharon është një prej burave të shtetit që ka meritën kryesore në konsolidimin e shtetit të tyre. Një gëndë vështrim të rësishtë të ndryshëm kam palestinezët, të cilët në një deklarat të kësuan se, do se nuk marrë në ngësim nga vdekje e Sharon i gishtë duart të mbuluara me gjak. Ariel Sharon ishte i një mbëdhjeti Izraelit, një veteran një tjetra beteave në rathet e ushtris Izraelite ku madje edhe shplego surënd, a indortoj figurën një një lideri karizmatik, dhe në qitë shkaut e politikës gradualisht, dhe kur më 7 mars të vitit 2001, erdhe në pushtet, ku qëndroj dhe më 4 janartë të 2006-ës, kur u godit nga sëmundja dhe ranë koma. Një partizani i pajtimi dhe shuar së konflikteve në lindje dhe mesme, pak muaj pararonjës në koma, a ju shkëput nga partia Likud dhe formoj Kadiman. Pas kritikave të ashpra që praqëmore për qëndrimin e zbutur ndaj palestinesve dhe sidomos për tërheqen nga ndërtimet kolon në bregun përëndimor. Së e ti, mjekët ja faturuan shëndetje të tepërt që prej 1980 e sa i vuan nga obeziteti, ma adje dhe bënde shakamet të sa në një ras në një deklarat publike tha, unë e dua jetën, por më shumë dua urshimin. Sharon do të varo se dide në hën, në ato që do tjetë një ceremoni funerale private e organizuar prej familjarëve të ti.